Ky është momenti kur Arjan Sala futet brenda magazinës për të shpëtuar kolegët e tij pas rënies së zjarrit. Pasi nxorri të gjithë nga vatra e rrezikut, 32 vjeçari nuk mundi të dalë vetë. Babai dhe familjarët e tjerë prisnin para magazinës për një lajm, por trupi i tij u zbulua dhe u nxor mëngjesin e së shtunës 27 tor pasi kishte ndodhur ngjarja. Po atë ditë ai u përsoll për në banesën e fundit, ndërsa të hënën familja Sala priti për ngushëllime kryeministrin Edi Rama, i cili u dorëzoi edhe certifikatën dëshmori Atdheut. Pas marrjes së titullit, Naim Sala, xhaxhai Arjanit, u shpreh se kjo mirënjohje ja lehtëson sa të pak dhimbjen familjes. U dorëzua certifikata dëshmori Atdheut dhe mendoj se ishte më e mira e mundshme që të na lehtësoj pak dhimbjen. Mendoj sa të qanin shumë nëna, po qanë vetëm një nënë sot, sa të qanin shumë babalari, po qanë vetëm një baba sot. Dhimbjen do të ambajmë. Me zërin e dridhur dhe lotë në sy, Edmondi, vëllai 32 vjeçarit, flet për aktin humanist të Arjanit. Jam shumë krenar për këtë që e morë, por dhimbja shumë e madhe, por këtë titull nuk do ta heqë asnjëherë nga zemra, do ta marr këtu, te krahu i zemrës. Ju falenderoj gjithëve, edhe për mbështetjen që na keni dhënë, të gjithë pa përjashtim. Prapë nuk kam fjalë t'ju them, nuk kam fjalë t'ju them, vetëm falënderime, edhe i falenderoj gjithë nga gjithë anët për vizitën që kanë bërë në shtëpinë time. Me statusin e dhënë nga strukturat shtetërore, familja ka rënë dakord që trupi Arjan Salës të prehet në varrezat e dëshmorëve, ndërkohë që në orët e mbrëmjes Këshilli i Ministrave publikoi një vendim ku caktoi 1 milion lekë ndihmë financiare për familjen e të riut. Akti Arjan Salës do të mbahet me ngjatë pasi ai më 24 mars shpëtoi kolegët dhe punonjësit e magazinës, ndërsa vetë nuk ja doli.